Në Kosovë, autoritetet prezentuan sot strategjinë e energjisë për vitet 2016-2025, në përmjet së cilës synohet ndryshimi i gjendjes në sistemin energjetik. Ata thanë se në strategji janë përfshirë 5 objektiva, ndër të cilët edhe ndërtimi i kapaciteteve të reja të prodhimit përmes nga qëmyrit linjit. Nga Prishtina njofton, korespondenti Leonat Shehu. Autoritetet në Kosovë thonë se janë duke ndërmarrë hapa për të ndryshuar gjendjen në sektorin energjisë, i cili që nga përfundimi i luftës përballet me sfida. Ata thanë se kjo pritet të bëhet përmes zbatimit të strategjisë së energjisë 2016-2025, nëpërmjet së cilës synohet ndryshimi rrënjësor i sistemit aktual të prodhimit të energjisë elektrike. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bliran Stavileci tha se strategjia synon që të përmirësojë këtë sistem përmes 5 objektivave. I pari, sigurimi i furnizimit të qëndrueshëm dhe cilësor me energji elektrike dhe me kapacitetet të nevojshme për një sistem stabil të energjisë elektrike. I dyti, integrimi në tregun rajonal të energjisë. I treti, rritja kapaciteteve ekzistuese të sistemeve termike dhe ndërtimi i kapaciteteve të reja. I katërti, zhvillimi infrastrukturës së gazit natyror. I pesti, përmirësimi i shfrytëzimit me eficiencë të energjisë, burimeve të ripërtritshme të energjisë dhe mjedisit sipas kërkesave të traktatit për themelimin e komunitetit të energjisë dhe marrëveshjes për stabilizim asociem. Kosova vazhdon të përballet me vështirësi dhe të varen nga prodhimi i termocentraleve të vjetra e të mbajtura keq, që nuk sigurojnë dot energji të mjaftueshme për vendin, janë të dëmshëm për mjedisin dhe detyrojnë qeverinë të investojë në importe të shtrenjta. Zëvendës ndihmësia e sekretarit të shtetit për energji dhe resurse natyrore të Shteteve të Bashkuara, Mary Warlick, e cila një ditë më parë vizitoi Kosovën, tha se sigurimi i energjisë është përbërësi thelbësor për të ardhmen e zhvillimit ekonomik dhe stabilitetit në përgjithësi në Kosovë. Ajo i dha përkraje dhe ndërtimit të termocentralit të ri. Autoritetet në Kosovë kanë përzgjedhur kompaninë amerikane Counter Global të ndërtojë termocentralin e ri me forcë prodhuese prej 500 MWh energji elektrike, që është rreth 70% e prodhimit aktual në Kosovë dhe do të kushtojë 1 miliard euro. Sipas autoriteteve, ndërtimi i termocentralit pritet të fillojë më së largu deri në fillim të vitit 2017 dhe pritet që të zgjasë disa vjet. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.